Fillimisht martesa për shembull është një koncept ose në kupton diçka thot një lidhje mes dy personave, burr dhe gru, që domethënë atë përmbajtjen e saj e ka atë mbështetjen e njëri tjetrit, po ashtu edhe krijimin e llojit ose pasardhësve, shtimin e llojit. Mirë po, kjo nuk është e gjitha, sepse aty varen edhe shumë faktorë tjerë, për shembull të cilat e qojnë një martesë ose e bëjnë një martesë që tjetë nështë ma e lumëtur ose ma e mirë ose ma të ekuilibrume, po ashtu edhe, do thotë edhe martesat cilat sjellin edhe probleme dhe vështirësi me vete, e që ato mund t'jenë nga faktorë prapë shumë të ndryshëm. Për shembull, në jetën e përditshme ne zakonisht kemi tendenca me i mos më paragjyku ose si më thonë mi cilësu 2-3 faktore, më thonë këto janë faktorët pse po ndodhin këto probleme, pse këto divorce, pse këto mos pajtime tjera tjera. Mirë po realisht nëse futemi më thellë, e zakonisht në këtë profesionin tonë, këtë profilin tonë, e zakonisht në punën që e bëjmë në gjithmonë futemi më thellë dhe shohim që aty është një vargë gjerë gjerës elementesh ose faktorës që mundën me sjellë deri tek problematikat ose deri edhe tek ndamjet. Po fillimisht me një pjesë dhe thëtë që shihet divorci, për shembull prej perspektives psikologjike, zakonisht nëse ne e njohim divorcin vetëm në aspektin juridik, pra atë aktin e fundit kur ndodhë shkurërzimi i një martese, ne i njohim edhe tri tjera, do të tri shkurërzime tjera të cilat ndodhin para prakisht para se të vimë tek procesi juridik. A zakonisht është divorci emocional, divorci psikologjik, divorci fizik, edhe në fund është juridik. Qysh ndodhin këto? Për shembull, divorci psikologjik mes dy partnerëve ndodh kur ata nuk arrin të kuptojnë njëri tjetrin. Pra kur kanë zonë, ka mos pajtime vazhdimisht me njëri tjetrin. Për koncepte, për ide, për mendime, për zhvillim tjetës, për detyrat, obligimet që i kanë, do thotë, qofë në bashkërësi, qofë një jetë, kur ata nuk arrin pajtueshmërinë në këtë dimenzion. Pra këtu vetëm fillon një çarje ose një shkputje mes këtyre dy, thot, unë me këtë person nuk mirë në vesh, ose nuk po pajtohna, ose nuk po muj mu mirë kuptu. E dyta ndodhë në aspektin emocional. Pra, ky divorci psikologjik, një farë mënyre e para aprin këtë divorcin emocional. Pse? Sepse kur bëhet të gjithë kjo betejë, kundërshtimesh, atëherë normalisht që vjen deri tek ftohja emocionale. Pra, humbin ndjenjat, fillojnë gradualisht, jo me njëherë, po gradualisht fillojnë me uzbe, deri sa të humbin ndjenjat për partnerin ose bashkëshorten ose bashkëshorten. Edhe në këtë rast do thotë ky është ai momentumi kur ndodhet edhe divorci emocional. Pra, kur nuk ka më ndjenja afeksioni për njëri tjetrin, nuk ndin dashurinë, nuk ndin mbështetjen, nuk ndin si më thonë mirë kuptim për njëri tjetrin. Kjo e pason edhe divorcin fizik. Divorci fizik, kur vetëm se ka ndodhë këto dy të parat, e që shpeshherë nuk vrehen si tila, po është proces gradual, atër fillon me ndodhë edhe divorci fizik. Dhe divorci fizik fillimisht fillon, dhe thëtë, ku personat për shemull flenjë me një shtratë, po mungën kontakti intim. Pra aty fillon, kontakti intim, krijohet një farë lloji abstinence në këtë dimenzion. Pastaj ndarja e shtretërve. Pastaj ndarja e dhomës. Pastaj ndarja edhe e qatis ose shtëpisë krejt ku ndodh për shembull gruaja shkon te prindë vetrin atje, burri qëndron kohë, prapë janë disi të martuar, po e kanë një farë hendeku shumë të madh mes tyre. Pra këtu është edhe ai procesi ku fillon ndarja fizike. Dhe kur kjo e merr, do thotë, dhën ose bëhet tamam ashtu distancë fizike për një kohë gjatë, atëherë vine edhe deri tek momenti i ndarjes juridike. Sepse ndarja juridike nuk kupton se aty s'ka mbet më kur gjatë. Dhe normal edhe ky si akti fundit si proces me anë të letra, dokumentacioneve, ndodhë edhe ky si përfundim. Pra, ky është një proces i cili na shpjegon u na tregon se po këta faktorë të cilët i përmenda unë janë të rëndësishme edhe në anën e kundërt nëse ne dëshirojmë të dimë se si me mbajt një martesë, për shembull.
se si me funksionu një martesë, është e kundër të aksaj. Të angazhohemi në aspektin psikologjik, ose tentojmë të kuptojmë njëri tjetërin.